editoriali koha jon. Ish kryebashkiaku i Durrësit Vangjush Dako përfundoi në prangat e policisë. Vangjush Dako ka qenë, është dhe do të jetë miku im. Është një akuzë për shpërdorim detyre në dy raste. Spaku nga dje mori notën 10 prej publikut shqiptar, pasi deri tani kishte hezitime nga qytetarët. Nga dje Spaku që refuzoi ndërhyrjet e forta të mazhorancës për Vangjush Dakun, tregoi se nuk pyet asnjëri kur flitet për ndërshkimet e nivelit të lartë. Dhe Vangjush Dako realisht është një peshk i madh. Kushdo që e njeh historinë e tij me Partinë Socialiste, e di mjaft mirë se ai ishte mbi ministra dhe mik personal i kryeministrit Edi Rama. Madje dhe vet kryeministri e ka puhuar kur doli në ngrada nga amerikanët se e ka mik të mirë, por dje Spaku e dërgoi me pranga përpara drejtësisë. Nuk përcakton departamenti shtetit që ka mikës ka mikun. Okej. Okay. Po më le të mbaroj deri në fund që mos ke ka qenë është do të jetë miku im. Dakor? Edhe në burg shkoj nesër do të jetë miku im. Amerikanët nuk falin kur flitet për Spak dhe gjykatën e posaçme, dhe bëjnë mirë sepse jo vetëm që investuan 10 miliona dollar për ngritjen e sistemit të ri të drejtësisë, por e dinë se në Shqipëri politika e lartë i fut duar dhe ndryshon vendimet e drejtësisë. Ajo që duhet theksuar është se Spak në kushte jo komode pune, dhe ku disa herë është folur se nuk kanë zyra për të mbajtur dosjet, ata janë duke punuar me intensitet për të nxjerrë përpara drejtësisë politikanët e korruptuar, të cilën ndër vite vetëm sa i kanë shtuar pasuritë e tyre private. Tashmë sirenat e policisë së burgjeve po shtohen, dhe duke se prokurorët e Spak po firmosin arreste, të cilat deri para një viti as i shkonte mendje njerëzit në Shqipëri. Vangjush Dako ishte e prove e pare zjarit për drejtuesit e Spak, dhe ata e kaluan me sukses. Donse, si tregojnë gazetarët të fushave investigative, ka patur ndërhyrje të tmerrshme për të mos arrestuar. Është bërë, po them, një luftë e madhe për të shmangur pikërisht të gjë. Pra angosja. Pra mund të hetojnë gjën e lirë, dhe është e ligjshme. Mund të hetojnë në detyrim paraqitje, mund t'i merrin pasaportën. Por pse shkojmë tek finalja? Pra tek masa ekstreme, te arresti. Natyrisht, do të jetë gjykatë e posaçme që do të firmos për urdhër arrestet e Spak, por prokurorët e Spakut mbajnë në xhep një fletë arresti dhe për gjyqtarët që mund të friksohen apo korruptohen. E ndërsa tani flitet se Spaku ka dosje në mbarim, siç janë hetimet për disa emra shumë të rëndësishëm të politikës dhe shtetit shqiptar. Do të kemi një vit të madh arrestimesh në politikë, e gjithashtu po hetohet edhe për një oligark të rëndësishëm. Amerikanët nuk tërhiqen kollaj, por prokurorët e Spaku do të pastrojnë politikën 32 vjeçare nga pislliku dhe mafia. E kur të jetë pastruar politika dhe qeverisja, atëherë kompanitë huaja do të vinë të investojnë në Shqipëri. E ndaj nga dje publiku, duket më optimist se do të vijë drejtësia e kërkuar. Editoriali Koha Jonë.